Shqipëria së bashku me Malin e Zi, Norvegjinë dhe Ukrainën kanë linjëzuar qëndrimet e tyre në përputhje me vendimin e Këshillit të Bashkimit Evropian për të zgjatur sanksionet ekonomike kundër Rusisë deri më datë 31 korrik 2019. Lajmi është bërë i ditur nga zyra përshtype përfaqësuese së lartë Federica Mogherini, e cila nëpërmjet një komunikate e përshëndeti këtë qëndrim. Vendimi i Këshillit të BE-s i ka zgjatur masat penalizuese për Rusinë me 6 muaj. Vendet kandidate si Mali i Zi dhe Shqipëria, Norvegjia që është pjesë e EFTA-s dhe antare e zonës ekonomike europiane, por edhe Ukraina, e kanë linjëzuar pozicionin e tyre me vendimin tonë. BE ka mbajtur shënim këtë lëvizje dhe përshëndet atë, thuaj në komunikatën e Mogherinit. Sanksionet ekonomike kundër Rusisë u vendosën që prej aneksimit të Krimes në 2014 dhe që prej atëherë janë shtyrë periodikisht. Ato përfshin masa të ndryshme që nga futja në listë të zezë e një numri të konsiderueshëm personazh dhe kompanish e deri tek ngrirja e aseteve. Gjithashtu Rusia mbetet e përjashtuar nga samiti i G7-s, i cili njihej si G8-a deri në momentin që Moskë ishte pjesë e tryezës. Ndërkaq, veprimi i Tiranës zyrtare përbën një tjetër lëvizje si pjesë e zotimit për të përputhur 100% politikën e jashtme të Shqipërisë me atë të Bashkimit Evropian.